Ania e humbur nga trekëndshi i Bermudës u shfaq pas 90 vjetësh. Më pas policia hodhi një vështrim brenda. Policët shpesh përballen me situata të jashtëzakonshme që i bëjnë të ndihen sikur po jetojnë në një film horror. Nga telefonatat absurde deri te situatat e pengmarrjes, ata duhet të jenë të përgatitur për çdo sfidë. Megjithatë, ndonjëherë ndodhin ngjarje që i lën pa fjalë. Një anije e vjetër u shfaq papritur në një plazh në Bahamas, duke habitur të gjithë. Thuaj se ajo ishte mbytur në trekëndshin e Bermudës 90 vjet më parë, por nuk kishte asnjë shenjë që ajo kishte qenë ndonjëherë në ujë. Policët, të kujdesshëm për të mos prishur provat, vendosën të presin detektivët përpara se të eksploronin mëtej. Ndërsa prisnin, dëgjuan zhurma që i detyruan të vepronin. Duke ndjekur tingujt, ata arritën në një dhomë kur njëri prej tyre hapi derën, mbeti i shokuar nga ajo që pa. Ania, e cila supozohet ishte mbytur, ishte në gjendje të shkëlqyer dhe brenda saj ishte transformuar në një shtëpi të rastshme me mobilje moderne dhe muret e sapo lyer. Policia u trondit thellësisht nga mënyra e papritur se si kjo anije e vjetër u shfaq në një plazh të Bahamasit. Ajo supozohet ishte mbytur në trekëndshin e Bermudës 90 vjet më parë, por nuk ishte asnjë shenjë që kishte qenë ndonjëherë në ujë. Gjithçka në lidhje me këtë anije ishte një mister për policët, të paktën derisa arritën të hynin brenda. Ajo që gjetën poshtë kuvertës u bëri gjithçka të qartë. Ndërsa kërkonin burimin e tingujve, më në fund arritën te një dhomë nga vinte zhurma. Por kur oficeri i parë hapi derën dhe pa çfarë kishte brenda, ai gati sa nuk e hodhi armën nga tronditja. Si ishte e mundur një gjë e tillë? Si kishte arritur kjo anije e vjetër në plazhin e Bahamasit? Çfarë gjeti policia brenda dhe si u tronditën kaq thellë? Pushuesit e parë në plazh vionin të shikonin detin me mosbesim të plot. Madhësia dhe gjendja e përsosur e anijes i la pa fjalë, duke sikur kishte qëndruar e paprekur në det për dekada. Kjo ngjarje misterioze ndezi imagjinatën e njerëzve dhe ngjalli kurreshtje mbi arsyen e shfaqjes së saj të papritur. Vetpamja e saj ishte mjaftueshme për të zgjuar interesin e çdo kujt, pasi askush nuk ishte parë ndonjëherë diçka të tillë. Policia u nis me urgjencë drejt plazhit, me sirenat e ndezura dhe gatishmëri të plotë. Por u ndanën në vend sapo kuptuan se nuk ishin të vetmit që po shkonin atje. Me ndihmën e përforcimeve, ata nisën të shpërndanin turmën e mbledhur përreth anijes, duke theksuar rëndësinë e sigurisë dhe duke njoftuar se plazhi nuk ishte i përshtatshëm për përdorim rekreativ në ato momente. Gjatë gjithë kohës, policia nuk kishte asnjë ide nëse Ania përbënte një kërcënim apo nëse ishte thjesht një pasagjer i humbur dhe i haruar. Si mas sigurie, ata bllokuan në rrugët që çonin drejt plazhit dhe paralajmëruan se çdo kush që do të përpiqej të hynte, do të arrestohej. U shpall gjithashtu një shtetërrethim për të ndaluar lëvizjet e pakontrolluara në zonën e plazhit. Policia u detyrua të shtonte forcat në terren dhe të vendoste masa të rrepta kontrolli për ndaluar turistët e padisiplinuar. Disa turistë kishin filluar madje të ngjiteshin në anije dhe një çift ishte duke ecur mbi kuvert. Një oficer që nuk drejtonte helikopterin kapi menjëherë një megafon dhe bërtiti që të gjithë të largoheshin menjëherë nga anija, për ndryshe do të arrestoheshin. Megjithatë, disa persona injoruan paralajmërimin dhe vazhduan të afroheshin, duke u përpjekur të hipnin në bord. Shumë prej të pranishmëve shprehen pakënaqësi për kufizimet, por policët nuk kishin zgjidhje tjetër veç se të qëndronin të vendosur. Duhej vendosur rregull dhe siguri derisa të zbulohej natyra dhe origjina e anijes misterioze. Për fat, paralajmërimet filluan të funksiononin. Turma nisi të largohej nga plazhi, ndërsa ata që kishin hipur në anije u hodhën në ujë dhe u drejtuan për në breg. Megjithatë, nuk ishte e qartë nëse të gjithë kishin dëgjuar urdhrat. Kur pjesa më e madhe e njerëzve ishin larguar, helikopteri nisi uljen. Shumica e turistëve që ndruan në vijën e plazhit, të shtyr nga kurreshtja, zbritja e helikopterit ngjalli një valë rëre që u hodhi fytyrave, e cila i zuri të gjithëve në befasi. Ndërkohë policët po hipnin në anije, ndërsa turma i shihte me abi. Oficerët vunë re trupin e ndryshkur të anijes,
por u habitën edhe më shumë nga gjendja e saj e mirëmbajtur, sikur sapo të kishte dalë nga një muzedetar. Si kishte mundësi që kjo anije kishte qëndruar e paprekur për kaq shumë kohë? Duke si një kapsul kohe, një kujtim i ngrirë nga një epokë e shkuar. Ai ishte nga Gjermania lindore, apo një anije peshkimi e ndonjë flote të haruar? Misteri sapo kishte nisur, dhe askush nga oficerët nuk guxonte të bënte lëvizjen e parë pa më shumë informacion. Anija dukej vërtet si një kapsul kohore në mes të oqeanit, që zbulonte një copëz historie të haruar. Duke qartë që ishte përdorur për transport pasagjerësh, gjë që ndihmoi policinë të ngushtonte kërkimin për pronarët. Vetëm disa kompani në të kaluarën kishin përdorur anije të këtij lloji dhe shumë prej tyre nuk ekzistonin më. Policia filloi të gjurmonte anijen përmes numrave të regjistrimit dhe veçorive identifikuese. Ata analizuan fotot e vjetra, regjistrat e mirëmbajtjes dhe manifestet për të kuptuar itinerarin dhe të dhënat historike të anijes. Gjurmët shuan në disa kompani specifike dhe më në fund, ata zbuluan një përputhje. Anija kishte qenë në pronësi të një operatori të ershëm udhëtimesh që ishte zhdukur para shumë dekadash. Një oficer mbeti prapa për të bërë telefonata dhe kërkime shtesë për ta identifikuar anijen. Nga informacionet e mbledhura, u konfirmua se kjo ishte vërtet një anije pasagjerësh që ishte mbytur 90 vjet më parë në trekëndshin e Bermudës dhe nuk pritet të shfaqej kur më. Trekëndshi i Bermudës, i njohur ndryshe edhe si trekëndshi i Djallit, është një zonë në Oqeanin Atlantik veriperëndimor që shtrihet mes Miamit, Bermudës dhe Porto Rikos. Kjo zonë është famkeqe për zhdukjen e pashpjegueshme të anijeve dhe avionëve, që shpesh janë atribuar dukurive paranormale apo forcave të mbinatyrshme. Legjenda e kësaj zone mori jetë në vitet 1950, kur raportimet për zhdukje të çuditshme u shtuan ndjeshëm dhe asnjë gjurmë nuk u gjet nga mjeti apo pasagjerët e zhdukur. Gjatë viteve janë paraqitur një sër teorish për të shpjeguar ngjarjet misterioze në trekëndshin e Bermudës. Disa pretendojnë se zhdukjet janë rezultati i rrymave të fuqishme oqeanike, ndërsa tjerë besojnë se bëhet fjalë për ndërhyrje të qenieve jashtëtoksore. Megjithatë, shumë të tjerë vënë dyshim vlefshmërinë e këtyre pretendimeve dhe atribuojnë fenomenet fatkeqësive natyrore si uraganët, tërmetet dhe valet gjigante. Cilido qoftë shpjegimi, trekëndshi i Bermudës mbetet një burim i pashtershëm kurioziteti dhe magjepsje për njerëzit anë mban botës. Misteri që rrethon këtë zonë vetëm sa e rrit interesin, duke ndezur imagjinatën e atyre që kërkojnë të zbulojnë sekretet e saj. Ai ka frymëzuar filma, libra dhe dokumentar dhe vazhdon të ofrojë një burim të pasur për rrëfime enigmatike. Një nga rastet më të njohura është ai i datës 5 dhjetor 1945, kur 5 bombardues silurues të marinës amerikane, të njohur si fluturimi 19, u nisën për një mision stërvitor dhe u zhdukën pa gjurmë. Avionët drejtoheshin nga togeri Charles Taylor dhe pjesë e ekuipazhit ishin togeri Robert Koch, Ian George Jones, Ian Sir King dhe 4 ushtarë të tjerë. As avionët dhe as trupat e ekuipazhit nuk u gjetën ndonjëherë. Teoritë konspirative sugjerojnë se avionët mund të kenë përjetuar një dukuri të mbinatyrshme që shkaktoi zhdukjen e tyre. Janë përmendur teori që variojnë nga kushtet ekstremi të motit dhe rrëshqitje në hapësirë kohë, deri te nënbimi nga alienët apo çarje në strukturën kohore për shkak të forcave elektromagnetike. Disa madje spekulojnë për ndërhyrje ushtarake sekrete apo për plasje me një UFO. Megjithatë, nuk ka ende një shpjegim përfundimtar. Legjenda e fluturimit 19 mbetet një nga misteret më të thella të trekëndshit të Bermudës. Një tjetër incident misterioz ndodhi në janar të vitit 1948, ku një avion luksoz Avro Tudor i-4, kompanisë British South American Airways, i njohur si Star Tiger, u zhduk gjatë rrugës për në Bermuda. Avioni kishte 25 udhëtar dhe ekuipazhi në bord dhe u zhduk brenda kufive trekëndshit të Djallit. Disa teori sugjerojnë se mund të ketë pasur probleme me instrumentet e avionit që devijuan atë nga kursi dhe e çuan në rrëzim. Teoritë të tjera përmendin mundësinë e një shpërthimi në ajër ose ndikimin e një fushe të fortë elektromagnetike që dëmtoi sistemet e avionit. Këto raste vazhdojnë të ngjallin spekulime dhe kuriozitet, duke mbajtur trekëndshin e Bermudës
si një nga enigmat më të famshme të kohës moderne. Oficeri e vështroi sërish Tanijen dhe madje i dërgoi një fotografi ekspertit që i kishte dhënë informacionin e çuditshëm. Kjo nuk dukej as pak si një anije që kishte qëndruar në fund të detit për 90 vjet. Ishte e pabesueshme që një anije kaq e vjetër të ishte në një gjendje kaq të mirë. Ajo që e bënte situatën edhe më konfuze ishte fakti se ai nuk kishte gjetur asnjë person në bord që mund ta kishte drejtuar gjatë gjithë atyre viteve. Çuditërisht, pasi bën një inspektim më të afërt, oficerët panë se të gjithë komponentët e jashtëm ishin ende të paprekur dhe, megjithëse të kryer nga koha, ndodheshin në gjendje befasuese. Por kur u përpoqën të eksploronin më tej, ata vunë në re diçka të pazakontë. Mund të ecnin lirshëm nëpër të gjitha katet e sipërme, por të gjitha hyrjet që shonin në kuvertën e poshtme ishin të mbyllura. Oficerët e dinin se kishte mundësi që brenda anijes të ndodhej dikush ose diçka. Përveç tyre, çuditërisht, shumica e dyerve të katit të poshtëm dukeshin në gjendje shumë më të mirë se pjesa tjetër e anijes dhe ishin të mbyllura në mënyrë hermetike. Pas disa çastesh diskutimi, oficerët vendosën të përgatiteshin për më të keqen, se çfarëdo që ndodhej aty brenda mund të ishte shumë e rrezikshme nga sa mund të përballonin. Ata ndjenin qartë praninë e diçka e brenda. Me armë në duar dhe në gatishmëri për çdo lëvizje të papritur, oficerët ju afruan ngadalë derës. Njëri prej tyre trokiti, ata pritën në eshtje. I vetmi zë që dëgjoi ishte kërcitja e lehtë dhe e frikshme e anijes. Kur më në fund arritën të hynin, ajo që pan i la pa fjalë. Varka ishte zhndruar në një shtëpi shumë të këndshme. Oficerët u habitën kur zbuluan se kjo anije e vogël ishte rinovuar plotësisht dhe ishte kthyer në një hapësirë banimi. Muret ishin të lyera me ngjyrë neutrale dhe mobiljet moderne ishin vendosur me kujdes. Hapësira dukej plotësisht funksionale, e plotësuar me shtroje të rashme, një këmbë strol dhe një koltuk të ngrohtë pranë një dritare që shikonte nga deti. Madje kishte edhe një dhomë ngrënie të veçantë, të mobiluar me një tavolinë dhe karige në stilin antik. Siç u zbulua më pas, anija nuk ishte fundosur kur. Kapiteni kishte zgjedhur ta fshihte atë në një ishull të vogël, ku donte të fillonte një jetë e re. Arsyeja që anija përfundoi në plazh ishte se ajo ishte shkëputur nga vendi ku ishte fshehur dhe kishte lundruar me ridhen e detit deri në këtë breg.